burimi i ujit me veti shëruese i njohur si kroi i Hasimit ndodhet në fshatin Krajisht. Ky burim është i njohur jo vetëm në Tërkosovën, por edhe më gjerë. Historia e zbulimit të këtij kroi daton me dekada dhe ende përcillet dhe ruhet edhe sot. Rrjedha e ujit gjendet rreth mrizeve të fshatit, të cilat janë pronë publike. Ka një shekull që për ruajtjen dhe mirëmbajtjen e këtij kroi, që buron ujë shërues për kujdeset familja e Hasim Adem Beq Lumës e po ashtu edhe fshatar të tjerë. Për Arbresh Info, profesori letërsisë dhe gjuhës shqipe, një herit edhe banori fshatit, Hasan Luma, me nostalgji tregon zbulimin e krojit të Hasimit. Po kjo është vendi ku jemi këtu, më herët i kemi quajtur mrizet e fshatit, që kanë përbërë të vetë diku në 98 lisa, me një perimetër bukur gjon, ku çdo familje gati po thuaj ka pas edhe mrizet ku i kanë mrizuar baktitë veta. Më pas kur u zbulu ky kroi i fshatit këtu, që tash identifikohet edhe krajisht me pes si monument i kulturës së ujrave, e ka marrë emrin domethënë kroi i Hasim Lumës. Ky burim i ujit është zbuluar nga Rahman Luma, ish djali i Hasim Lumës, i cili ka qenë një bari dhe gjatë rujtjes së baktive kësajde, është mbështetur në shkopin e vetë, ose kroqet që ka pas, dhe tash i këtu mbi këtë bazament, i kemi një 7 metra, i kemi bunarin, pusin, aty i ka sharru shkopi dhe kërë 4 hi ka do lujtë. Dhe i ka lejmë pastaj babën e vetë vlëzë dhe kanë fillu e kanë qelë këtë bunar, dikun i ka 150 vite, ofër 200 viteve, mund t'i kecë historikisht këtë kruaj fshatit. Si shaj, respekti për babën e vetë, për Hasimin, dhe më thonë, kërë kanë përpru vlazët e ti Beqa, Brahimi, Sadiki dhe Selimi, kërë kanë përpru nuk të, e kanë bo ujtë pishëm, dhe kanë lonë, dhe më thonë, emrin e babës vetë, dhe më thonë, Hasim Adem Luma. Dhe që nga dy shekë e këndej, po themi kjo qeshme, e mbon emrin e tina, dhe më thonë, kroji Hasim Lumës në fshatin Krajisht. Tiri para se të fillojnë punime dhe ka pas edhe bishkrimin, po kash kemi mbet me vendos ma vën, në fotot e vjetra mund të gjeni bishkrimin e që shkruan kroja se Lumës në 1902. Po vazhdimisht, po them është, fillimisht është përpunu, është ndërtu si një thjesht, me një kori të drurit, ujë mbletë si kanë thonën, dhe nga i posë që është dikun 1 m 90 cm, a qatë bazament e ka. Është i morosur me gurë, i lyrë me një farë balë të kuqe që për mësbi i kujtë, mësbi rrjetë të tërka, qatë do thotë që qatë ujë e ka vazhdimisht. Edhe me roshi, edhe mos me roshi, edhe thot, edhe kudo që tjetë që ujë e kohë. Her pas here e shton, po ujë e kohë kryesisht të mirë, e kohë të shëndetshëm. Dhe është rujtë, është përpunues fundi, komuna vitin e kaluar ka investue këtë platun me gjelbrimin e trujve, me ullëset dhe është bënë thjesht një shëtitore, një park atraktiv për qytetarët, jo të në Krajishtës, por edhe anë e këndë Kosovës. Me përfundimin e luftës së fundit në Kosovë, banorët kanë kuptuar se uji i këtij kroji është shërues. Për të marrë ujin nga ky krua, vinë shumë njerëz nga të gjitha trojet shqiptare. Është vërtet dikun pas luftës, pas vitit 99, e këndej, uji ka ndryshuar përmbajtje. Shumë interesant është, një fenomen i rrallë natyror, me që tashi është ka një trajtim pak më të mirë. Do të thonë, shëron, është i lehtë për pirje, është i lehtë për trajtimin e ushqimit, është i për shërimin e veshëve. Kjo është një këtu janë disa veti karakteristika këtij uji, që njerëzit e kanë vrejtur dhe vinë prej viseve të ndryshme të Kosovës. Unë kam pas njerëz nga Lugina e Preshevës që kanë marrë ujë dhe pas dy javë prapë kanë takue dhe me fjalët e tyre dhe shumë të tjerëve e dëshmojnë se ka një veti shëruese karakteristike. Analizat janë bërë 10 herë në vendin e shëndetit publik të Kosovës, por e në bodhen nga këfori, në fillin pas luftës, nga njësi elite që ka qenë krajisht e vendosur, njësi angleze, e kanë bërë për 2 ditë, në kam certifikatën në dikun në shpe që e kanë trajtu dhe i kanë rezultatet shumë piren. Në mëhon është 100% uj i pastër pa bakterje. Karakteristik tjetër e këti ujës, si pas profesor Lumës, është se kjo uj nuk kryon gëlqere. Për shembull, po, e vlojmë pim çajin, thjesht po shprehim kështu apo thon, e marr mirëmbajtjen e enëve të kuzhinës. Edhe të kuzhinës, edhe të çajit, çdo që përdor, domethënë nuk i nevojë formë pastruhe. Domethënë nuk ka gëlqere shumë. Dhe për këtë arsye pastaj po pëlqejnë nga qytetarët e mirëmbajmë edhe kështu. Vazhdimisht është i frekuentuar, vazhdimisht. Padyshim që edhe ky krua nuk i ka shpëtuar restaurimeve. Luma thotë se familja e tij 4 herë ka investuar në restaurimin e këtij kroji. Është restauru për një 4-5 herë nga familja jonë, për nga fshatin përgjësi. Kush ka do, shka ndihmue,
edhe realisht mi përkujdese për këta drujt, kur kanë qenë ma herët në përkujdes njerëzit, për më rrita shë bëshe në bëhë këto brize, një të mira shumë, edhe më dëmtuar në mënyrë her pasere nga, po thëmë, par nga pa kujdesia e fëmijëve, se jo në një qëllim caktuar kështu, ka një her pasere dëmtuar të e ploka, po diçka tjetër, po ne e reparojmë shumë shpejt. Ta shë ata të gjithë që vinë me mushuj këtu, gati vinë, kanë mundësi për në ndihmuj, në dojnë këto ventilat e ujta, po diçka tjetër. Në afërsi të këtij krojit janë edhe 98 lisat qindra vjeçar, me një perimetër të gjerë e me një bukuri mahnitse. Tani me banorët e fshatit Krajisht janë duke kërkuar që këtë vend ta kthejnë në një park, që do të tërhiqte shumë vizitor. Është realisht jemi në negociata me Drejtoratin e Shërbimeve Publike dhe me Ministrinë e Ambientit, që me gjithë mundësinë na me bëni kërkesë si fshat, që kjo të futet në mbrojtjen e monumenteve të kulturës. Dhe është ka propozuar një rregullore në kuadër të komunës, pastaj do të fillojmë që nga kërkesa e fshatit në administratën e komunës dhe më lart do ta fusim në mbrojtje të monumenteve të trashëgimisë kulturore. Edhe drojnët, edhe qeshpën, edhe komuna e ka ndërtu. Këtë është shumë falendëruse me çfarë po të gjithë qytetarët me çfarë është bërë mirë. Është rregulluar kjo platuja, shëtitoria. Kështu që kjo është deri tash, po sigurisht do të ketë investime në tarmen. Së shpejti do të bëhen drita të ndriçimit publik nga fshati në dalin se rrugë drejt shtimës, që është ndihmon shumë qytetarët me frekuentuar më shumë. Për të parë këtë vend piktoresk e rekreativ me një ambient të shëndetshëm, Hasan Luma thotë se ka shumë arsye se pse duhet të vizitohet. Madje si mikpritës që janë, ai thotë se vizitorëve do ofrohen edhe kafe. Në fshatin tonë, përpos një fshat tipik që kanë mirë kuptim familjet me zveti, harmonit mirë, punëtor, njës të punës, njës të tukës, kanë të vizitojnë në radhë të parkin, monument të trashëgimis, pastaj në mes të fshatit është busti i heroj të në këmëtar Gjesh Kastjoti Skënderbeut, është në onën e këndërt plaka përkujtimore e heroj të Kosovës, luftës së fundit Ismail Luma dhe 11 martirëve të fshatit tonë, është gjamia, janë objekte tjera të cilat dhe i mirëpresim, kush do që vjen, ne jemi fshatartë mirë, mirëpresim, mund të mirëpresim edhe me kafe edhe me qëka dhe tjetër. Ndryshe, fshati Krajisht është vetëm banim që gjendet 7 km në jug perëndim të qytetit të Lipjanit.